Përshëndetje, atëherë unë jam Adenisa. E kam hapur faqen time të librave, duke u bazuar nga një ngjarje ime e cila unë e përjetova, domethënë pas humbjes së prindërve të mi. Dhe në këtë video dua t'ju tregoj se çfarë më ndihmoi përveç psikologës që unë e mora në momentin që unë isha në periudhën time të depresionit, domethënë, dhe patjetër që më desh të merrja një psikologe. Bashkë me psikologen më ndihmoi shumë edhe një libër, që është një nga librat më të mrekullueshëm që unë e kam lexuar, dhe nuk do të lodhem kurrë së foluri për të, dhe do t'ju sugjeroja të gjithë atyre që po përjetojnë domethënë të njëjtën gjë që unë e përjetova, sikur ishte ankthi, stresi dhe mbi gjitha depresioni dhe mendimet negative. Edhe unë tash do t'ju tregoj, është libri Transformoj jetën tënde nga Fatjona. Është një libër i cili të ndihmon të largosh mendimet negative, të ndihmon pra të njohësh vetveten, të largohesh nga mendimet dhe nga opinionet e njerëzve, të cilat ne shpeshherë na shtyjnë edhe më thellë në fazën e depresionit, në vend që të na ndihmojnë. Dhe është vërtet një libër i mrekullueshëm. Unë këtë libër e kam lexuar vetë, mbasi kam humbur prindërit e mi. E kam lexuar vetë, më ka ndihmuar shumë dhe ky libër ka fluturuar përsëri nga Italia për në Shqipëri. Ka ndihmuar gjithashtu edhe personin që unë ja kam dhuruar këtë libër, domethënë ose huazuar, le të themi kështu, sepse ma ktheu përsëri. Nuk është se unë e kërkova, por që personi që e mori nuk është se ishte shumë i dashuruar mbas librave, dhe më tha Denis do ta lexoj dhe do ta kthej prapë. Por më në fund libri më ndihmoi mua, ndihmoi personin dhe përsëri mbërritën në duart e mia. Kështu që nëse dhe ti po përjeton diçka të tillë ashtu sikurse unë dikur, ky është libri i duhur për ty. Mos hezitoni ta lexoni dhe besoni që me të vërtetë është një mrekulli ky libër. Ju përshëndes dhe pas do të shihemi në videot e radhës.